Kryeministri I Serbisë Ivica Dačić ka deklaruar sot se para lajmërimit për formimin e forcave të armatosura të Kosovës nuk është pjesë e marrëveshjes së Brukselit. Ata këtë e kanë para lajmëruar më herët, por Serbia ka kërkuar garanci nga NATO-ja dhe KFOR-i që nëse ndonjëherë formohet kjo ushtri, ajo nuk guxon të jetë në veriun e Kosovës pa lejen e KFOR-it, tha Ivica Dačić para gazetarëve. Kryeministri I Kosovës Hashim Thaçi deklaroi 2 ditë më parë vendimin e qeverisë që ai drejton që forcat e sigurisë së Kosovës të shëndrohen në forcat e armatosura të Kosovës,